quenin edhe nga vini. Ne jemi Jona dhe Shpresa tu da nga Struga. Jona dhe Shpresa. Dhe vini nga Struga. Çfarë do të këndoni sot? Rihanna and Faithful. And I don't wanna do this anymore. I don't wanna be the reason why. And every time I walk out the door, I seem to die a little more inside. And I don't wanna hurt him anymore. I don't wanna take away his life. I don't wanna be a murderer. E vlerësoj që keni ardhur si motra, si grup keni bashkuar fuqitë. Është një gjë shumë e mirë, është një eksperiencë shumë e rëndësishme. Por fatkeqësisht vokali juaj është totalisht i papërpunuar. Më mirë tek ju vetë mos votojmë. Thjesht të lëmë një takim vitin tjetër. Mos votojmë, mos themi po, jo, tikni kështu. Okej? Okay? Faleminderit që erdhët.